Rusia i kërkon BE-s të mos ndërhyjë në zgjedhjet e brendshme pasi Parlamenti Europian miratoi një rezolutë që kërkon mosnjohjen e rezultatit të zgjedhjeve parlamentare ruse, nëse do të shkelen normat ndërkombëtare. Ashtu si në të kaluarën do të mbrohemi nga ndërhyrjet e papërshtatshme në procesin demokratik kombëtar të Federatës Ruse. Dënoj mash për përpjeket e deputetëve europian për të manipuluar opinionin publik. Rusët u janë drejtuar qendrave të votimit në zgjedhjet parlamentare treditore, që me gjas do të fitohen nga partia në pushtet Rusia e Bashkuar, pavarësisht të rënjes së ndjeshme në sondazhe. Zgjedhjet janë një test i rëndësishëm për kapjen e pushtetit të presidentit Vladimir Putin për rreth 11 zonave kohore, nga Oqeani Paqësor në Detin Baltik, ndërsa Kremlini përballet me pakënaqësi në rritje për standardet e ulta të jetesës dhe lidhjet e dobta me Perëndimin. Në lojë është supermajoranca e Rusisë së Bashkuar në Dumën me 450 vende, që vitin e kaluar e ndihmoi Putinin të kalonte reforma të rëndësishme kushtetuese. Pikë së pari kemi për detyrë të votojmë. Së dyti, duhet të mbështesim qeverinë dhe të bëhemi të dobishëm për njerëzit. Votimi vijon deri në orët e vona të së dielës dhe do të jetë një tregues për zgjedhjet presidenciale të 2024-s. 69-vjeçari Putin nuk ka thënë nëse do të rikandidojë në përfundim të mandatit në vitin 2024. Ai ka qenë në detyrë si president apo kryeministër që prej 1999-s. Kritiku më i ashpër i liderit të Kremlinit, aktivisti i burgosur Aleksej Navalni, shpreson që fushata taktike u thequr nga ekipi i tij në ekzil do të minojë përpjekjet e Rusisë së Bashkuar për një shumicë të re të theksuar. Partia komuniste e drejtuar nga Gennadi Zuganov konsiderohet si rivali më i fort i partisë në pushtet, e ndjekur nga LDPR-ja e Vladimir Zhirinovskit, por të dyja këto parti mbështesin Putinin në shumicën e politikave kryesore. Aleatët e Navalnit i cilësojnë zgjedhjet një mashtrim dhe u kërkojnë mbështetësve të votojnë për kandidatët që sipas tyre kanë më shumë shanse të mundin Rusinë e Bashkuar.